Ministria e Transportit dhe Infrastrukturës, si përfituese e projektit forcimi kapaciteteve të përbashkëta për të luftuar ndotjen nga nafta, substanca toksike dhe të rrezikshme në detin Adriatik, ka organizuar takimin e 5 të komitetit drejtues për projektin HAZADR. Objektivi i projektit HAZADR është krijimi një rrjeti ndërkufitar për parandalimin e riskut dhe menaxhimin e emergjencave për të reduktuar ndotjen në detin Adriatik, si dhe forcimin e një reagimi të përbashkët të vendeve të rajonit të Adriatikut kundër rreziqeve mjedisore. Qëllimi i këtij ushtrimi është që të përgatitet të jetë gjithmonë një strukturë e gatshme për të garantuar reagim, sigurisht mbrojtje të jetës edhe shëndetit. Por kjo është një ushtrim mjedisor gjithashtu, me shumë rëndësi, dhe bëhet në kuadrët një projekti cili ka kohë që ka mis në Shqipëri me partner Ministrinë e Transportit, sigurisht, dhe në këtë partneritet, projekti Hazard, pra, në këtë partneritet ka siguruar një know-how shumë të mirë dhe të jashtëzakonshëm për të përgatit gjithë strukturat aeroportuale, por jo vetëm të emergjensës, të reagimit emergjent, por edhe për të përgatit se si të reagojmë. Në kuadrë të projektit HAZADR, do të organizohet një ushtrim stërvitje rajonale Trepalqe, Itali, rajoni Pulja, Shqipëri, Mali i Zi, me qëllim mbrojtjen e mjedisit detar dhe menaxhimin e derdhjeve vajore. Qëllimi kryesor i këtij ushtrimi është të promovojë mbrojtjen e mjedisit detar dhe rritjen e reagimit ndaj ndotjes detare, e cila ka ndikim shumë të madh në cilësinë e jetës së qytetarëve dhe në zhvillimin ekonomik të vendit dhe rajonit.